Respekte pa fund, jo vetëm për mësime që na kanë dhënë për sportin, për korrektësinë, për edukatën, për fisnikërinë që na ka dhënë profesor Vildan Tufi, Pjerin Tafili. Këto kanë qenë dy trajnerat e mi që kanë shumë vlera në ndërtimin e Blerta Hasit. Që na kena bërë sport në një periudhë ku shoqet tona nuk delshin as nga qyteti, ndërsa na kena shëtit Shqipëninë, por edhe Ballkanin gjatë kësaj periudhe dhe nuk ishte pak. Sot jam jo vetëm për motrën teme dhe për vedi, por jam përfaqësuese e shumë vajzave që kena qenë për një dekadë. Anilën Vneshta, Denadën Vneshta, Valbona Ura, Merita Ramani, Albana Kavaja, Viola Ahu, e ndjera Diana Gjini, janë të gjitha kampione dhe rekordmene që nuk ju përmendet as emri. Më vjen shumë keq dhe unë sot gëzoj, emocionohem edhe për ta.